Europa Today ka ngritur pikpyetje për deklaratat dhe fundimit për ato të cilat në fakt vetë presidenti i Serbisë zoti Vučić ka deklaruar se ka kërcënime për ekzistencën e shtetit të tij. Një erë jo e favorshme, po rëmben gjithë Kosovën, por jo vetëm, edhe më gjithë këtë nisur në fakt shkrimin prestigjioze Europa Today, ndërkohë që për këtë dhe jo vetëm, edhe për zhvillimet deklaratat hidh dhe prit që vijnë edhe nga Bosnjë Hercegovina, do të flasim sot. Kam kënaqësinë të kem në studio, më është bashkuar në këtë pjesë të dytë zoti Artur Meçullari, faleminderit, ish komandanti i forcave detare, është kënaqësi të bashkëbisedojmë gjithmonë për tema që kanë shumë të bëjnë me sigurinë edhe jo vetëm, edhe më gjërë sa kaq. Një Jugosllavi të re, sa janë shanset, zoti Meçullari, që Serbia të vendosë një bashkim me Bosnjë Hercegovinën, deklaratat të cilat po i dëgjojmë edhe nga Dodik, edhe nga Vučić, për një mundësi të tillë? Ëndra janë edhe mund të dalin. Okej, okay, me këtë marrëzuat gjithë, gjithë skaletën. Por, thelbi është që Serbia akoma nuk e ka haruar 1999. Si ka mundësi që ndodhë një gjë e tillë edhe sot pas kaq shumë vitesh? Sepse kuptohet që përqasja e Serbisë për të destabilizuar Ballkanin në favor të saj, por dhe në favor të Rusisë, vazhdon të jetë objektivi i saj. Këtë tentoj ta bënte vjetë me Kosovën, vazhdon akoma të tentoj, po tenton hapur në mbështetje të Dodik, të presidentit të Serbska. Pra deklarata e fundit e Vučić, në fakt, është një mbështetje, është një përkraje që i bën presidentit Dodik, i cili në datën 5-6 maj pretendon që do të ketë një... Për asamblenë pashkës madhe që bëhet, atje, po? Që do të ketë një vendim të rëndësishëm, i cili në fakt, dyshohet që mund të jetë një vendim në dëm ose për shkëputjen e Serbska nga Bosnia e Hercegovina në duke shkelur marrëveshjen e Daytonit. Por, kuptohet, Vučić, deri në këtë fazë... Vendime të rëndësishme për mbijetesën e popullit serb. Kjo është deklarata që vjen për datën 5-6. Dhe të lexojmë më shumë në rreshta? Në gjykimin tim, po tentohet një shkëputje e Serbskës, e Republikës Serbska nga Bosnjë Hercegovina. Dhe kuptohet që këtu është e roli i Vučić. Republika Serbska nuk mund të shkëputet pa mbështetjen e Serbisë. Pasi në fakt kemi një traktat ndërkombëtar, si që është Daytoni, pavarësisht problematikave që ai ka, ai ka arritur të ruaj unitetin e Bosnjë Hercegovinës, pavarësisht problematikave që në qeverisjen e Bosnjë Hercegovinës. Dhe pikrisht këtu është roli i Vučić, i cili në fakt është duke inkurajuar të gjitha këto lëvizje të Dodik, po? Si dhe të qarqeve shovini apo të botë të sërbe në mbështetje televizjes së Dodik, që do të bëjë në fillim të muajit maj. Po, por, ka pasur edhe një deklarat, lutem regjia nëse në ndimon, për nga ana e zotit Dodik, sepse kanë qenë shumë aktiv në fakt të dy liderët, Lamtumir Bosni, bëni gati pikrisht, për Republika Srpska exit, po, i nëra dhe Dodik, pra, presidenti Republikës Srpska. Pra, bëni krasi me Britaninë e Madhe për të dalë nga Bosnjë Hercegovina. Por, në fakt, të lloj deklarata janë të rezikshme, sepse në fakt, po që kështë qëndrimin e Serbisë, Serbia e para në dy rezoluta të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, ka votuar pro unitetit teritorial të Ukrainës. Pra duke e konsideruar Ukrainës si një të tërë të pandashme dhe jo pjesë të Rusisë. Pra politika e saj. E dyta, me një lëvizje të tillë, në fakt, pasoja që mund t'i vi Vučić, Serbisë apo Dodik, do t'jetë e jashtë zakonshme. Duhet kuptojmë që ata, Rusia nuk është një gjendje t'i mbroj. Për shkak të pozicionit geografik që ka Serbia. Dhe Serbia duhet të mbështetet plotësisht në kapacitetet e saj. Por si që thash, 25 vite më parë, Serbia u godit dhe u tëroq nga Kosova. Por, duhet... Nuk ishim pak më parë, në fakt, edhe pisën e bombardimeve të nga. Pikrisht, sepse dhe nuk e kanë haruar një gjë të tillë. Në të njëjtën kohë, Vučić duhet të llogarisë dhe pasojat që mund t'i vinë. Ai vërtet mundet të bëjë një unifikim i cili nuk do të jetë rezultativ, por
Po? I jep shansin Kosovës të bashkohet me Shqipërinë. Pra hap rrugën për Shqipërinë e Madhe, tek Jugosllavia e Re, Shqipëria e Madhe. Duhet të kuptohet, hap rrugën për Shqipërinë e Madhe. Nga poshtë në jug, nga Çamëria, mund të luhet diçka e tillë? Po, për këtë moment, ai nuk bën gjë tjetër vetë se legjitimon. Po. Bashkimin e Kosovës, me Kosova është një vend i pavarur, nuk është i Serbisë. A do ta lejojnë ndërkombëtarët, sepse deri tani nuk kemi pasur ndonjë reagim pavarësisht se deklarimet kanë qenë publike, nuk ka pasur. Nuk do ta lejojnë. Duket që diçka po ndodh në Serbi. Paqartësia e Vučić në pozicionin e tij duket se ka një presion, duket se ka një problem i cili akoma nuk ka dalë në sipërfaqe. Midis Vučić Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kuptohet si që ajo shpreh në 48 orë të ardhshme, do ta bëjë të qartë atë, por ende nuk dim gjithsesisht se si është. Nuk shpreh, por paralajmërimi ka ardhur, është bërë. Paralajmërimi ka ardhur dhe ndoshta këtu jemi në një situatë që Vučić ndoshta është i detyruar të pozicionohet qartë në lidhje me konfliktin Ukrainë-Rusi. Ukrainë-Rusi. Po. Por para se të shkojmë dhe të ndalemi pak te kjo, zoti Meçollari, a është kjo një shkëndija? Mund të jetë kjo ide, kjo ëndër, se mbase edhe del, nuk e di. Më pëlqeu shumë batuta juaj në nisje. Një shkëndijë për të sjellë një zonë një të nxehtë në Ballkan? Natyrisht, interesi i Vučić dhe nga mbrapa i Rusisë është të krijojë një destabilitet në Ballkan. Sepse kjo do të jetë mënyra si do të rriqet vëmendja nga konflikti Ukrainas. Siç ndodhi në rastin e Izraelit, ku për gati 3 muaj e gjithë bota, e gjithë media u mor me rastin Izrael-Hamas dhe u të vëmendja u të roq nga çështja e Ukrainës. Pra ngeli si një çështje jashtë mbulimit të medias ndërkombëtare. Por dhe një konflikt i mundshëm në Ballkan kuptohet që shumë pranë Bashkimit Evropian do të ketë vëmendje më të madhe se sa konflikti në Ukrainë. Dhe ky është qëllimi plus që me një fitore të mundshme, sipas parashikimeve të Vučić, të Rusisë në Ukrainë, kuptohet një fitore sipas parashikimeve ose kushteve të cilat ai mendon, do të ndryshojë aktualisht që presim ato zhvillime. Do të ndryshojë dhe raporti i Serbisë në këtë bashkësi ndërkombëtare që quhet Ballkani Perëndimor. Pra, raportet e Serbisë ose pesha e Serbisë do të rritet. Dhe kjo do të sjellë dhe zhvillime të reja të botës serbe. Por, si që thash, ëndra janë dhe mund të dalin. Thelbi qëndron që ka një traktat ndërkombëtar që është Daytoni, i cili tashmë është në fuqi dhe është i vështirë që të ndryshohet për momentin. E qartë. Mirë, përpara se të shkojmë tek Rusia, sepse dua të shoh edhe këtë lidhjen, edhe për të marrë për të rrokur atë këndvështrimin tuaj, zoti Meçollari, se si është kjo lidhja e Serbisë direkt me Moskën, duhet qëndruar pak prapë tek Serbia dhe tek Kosova. Autoritetet atje i kanë qenë të shqetësuara, po flitet për persona të cilët po stërviten, dhe janë në pjesën e kufirit, pra ka një alert, ka një lloj alerti. Kjo lidhet me këto deklarata të fundit apo ndoshta ka ndonjë skenar tjetër të ndonjë sulmi të ngjashëm atë të Banjskës të vitit të kaluar nga ana e Serbisë në drejtim të Kosovës? Shko, një drejtim i tillë i orientuar, se po të shikosh deklaratën e Vučić, përmend çështjen kombëtare të Serbisë, por përmend Serbinë dhe Serbska, nuk përmend Kosovën në formulimin e tij në X. Dhe këtu duhet të shikojmë edhe një mashtrim, mundësinë e një mashtrimi, që mund të ndodhi, pra mundet që ai orienton të gjithë vëzhgimet, të gjitha mediat në drejtimin e Bosnjë-Hercegovinës, por në fakt problemi kryesor ose goditjen kryesore mund të japin Kosovë. Dhe nuk është çudi, sepse prej javësh forcat e armatosura të Serbisë janë në afërsitë të kufirit të Kosovës, duke shkelur dhe marveshjen e Kumanovës. Pra, kemi një shkelje të marveshjes Kumanovës. Prej gati 12 vjetësh, gjendet një qendër kundër zbulimi rus në 50 km larg Kosovës. Pra, që do të thotë në Nish, gjendet një qendër kundër zbulimi e cila në fakt
nuk është thjesht një qendër kundër zbulimit, por është një qendër e cila financon dhe destabilizimin pikërisht në Bosnjë dhe në Kosovë. Dhe nuk është çudi që e gjithë vëmendja në fakt të Vučić ka orientuar vëmendjen drejt Bosnjës, por nuk është çudi që të kryej dhe veprime jo direkte, por nëpërmjet mbështetësve, forcave proxy që ai ka, siç është Bajska, që është kryer me forca proxy, pra të kryej në Kosovë. Prandaj është momenti që qeveria e Kosovës duhet të ruajë gjakftotësinë, të mos bie pre provokimeve, të orientojë opinionin publik. Po atje ka një alert, zoti Meçollari, aktualisht. Natyrisht, alerta ekziston. Policia atje ka një alert për këtë. Policia, por thelbi është që nuk duhet të rënë viktim. Ngritja e nivelit të kërcënimit apo të alarmit është e arsyeshme, por duhet të shmanget çdo lloj provokimi që mund të vijë. Në fund fundit, për Vučić do të ishte një as në mëng, nëse vetë Kosova do të provokonte një situatë e cila do të shkonte për shtatë. Edhe mund të ndërronte një gjë të tillë. Dhe këto forca që gjenden jashtë territorit Kosovës, nuk janë forca të cilat do të mund të ndërhyjnë, të hyjnë në Kosovë. Pasi kjo do të ishte gabimi më fatal që do të bënte Vučić. Sepse, por, ato janë në mbështetje, në inkurajim, janë forca të cilat mbështetin nga ana logjistike, morale, por dhe me zbulim, pikërisht këto forca proxy të cilat mund të gjenden në Kosovë. E qartë po, Rusia, tani, për të kaluar pikërisht tek kjo temë, apo më mirë, Vladimir Putin, apo e përdor Aleksandar Vučić për të destabilizuar Ballkanin, rajonin ton, e më pas për të gjetur këtu një shteg për të shtrirë më gjerë? Shiko, duhet të kuptoj, nuk po e përdor, ata kanë interesa të përbashkëta. Janë të dyja palët të interesuar për këtë lloj situate. Për destabilitet në Ballkan edhe më gjerë. Janë të dy të interesuar, nuk kemi të bëjmë me keq përdorim. Është vullneti i Serbisë për të vepruar pikërisht në këtë mënyrë, në përputhje me interesat e saj, por dhe të Rusisë. Nuk është keq përdorim, sepse kur thua keq përdorim, duket sikur Putin po e merr për budall Vučić. Jo, nuk është kështu. Vučić është njeri inteligent, i ka të qarta objektivat e shtetit ti, e kupton dhe kuptohet ata kanë interesa të përbashkëta. Kuptohet veprojnë në harmoni të plotë. Populli shqiptar në këtë rast do thoshte që Vučić e mbajnë gjithmonë një dorë në Revani, një dorë në Baklava. Sa, kjo ka qenë politika. Këtej ka kaq shumë vite që pret negociatat me syt nga Brukseli, nga Perëndimi, dhe këtej prap vazhdon ato provokimet, joshjet me Lindjen. Edhe në Kin ka shkuar, edhe me Rusin. Qartësisht, Serbia është aleat e Rusisë. Nuk është aleat e Bashkimit Evropian, apo e vendeve perëndimore. Po pse e mbajnë këtë proces atëre për fasadë, për treguar që fasadë për të ruajtur një lloj status quo-je dhe pret vetëm një moment. Pret fitoren e Rusisë në Ukrainë. Vetëm kaq pret. Një fitore para luftës ka pasur shumë vite pritje e Serbia. Prit, po një fitore duke bërë pikërisht këtë lloj politike të mashtrimit dhe të vonesës në lidhje me një lloj politike ambigue midis BE-s dhe Rusisë. Pikërisht është politika e cila kërkon të vonoj të gjitha proceset. Po të shikojmë në çdo lloj procesi, njëjë apo ofrimin me Kosovën, Serbia ka një qasje vonese, ka një qasje e cila nuk lejon zgjidhjen përfundimtare, por vonimin e procesit. Pse? Sepse teoria e vonimit të procesit është teoria e cila mund t'i dalë asaj, mund t'i jetë efektive për atë në rast të ndryshimi të një geopolitike globale dhe të ngritjes së peshës së Rusisë. Pra, Serbia është qartësisht aleate e Serbisë. Po, por pse po ndodhin gjithë këto alarme, alerte që vinë nga siguria, kryesisht apo nga inteligjenca, ne pam sulmin në Moskë, zoti Meçollari, disa ditë më parë, që ishte parë lajmëruar në fakt nga inteligjenca amerikane, por që u shpërfillë u injorua totalisht nga Rusia, e fliste sigurisht për një koncert, që nuk mund të flasin për rastësi, gjithsesi. Ndërkohë, po lexoja pak më parë edhe një ndër artikujt në mediat e huaja, që Lukashenko po thoshte që Bielorusia po përgatitet për luftë.
Macron, pa ditë më parë, thotë që po kërkoi të bëjë një sulm edhe ndaj Francës. Pra shohim një alert kaq të madh. Kush po kërkon të sjellë luftë, ndez luftë në jo vetëm në Ballkan, por edhe në Europë dhe sa duhet të jenë të gatshëm shtetet e Europës për të përballuar një sulm të mundshëm, një konflikt ndërkombëtar. Sulmi në mos tregoj që pikërisht këto lloj forca me thënë teroriste, apo proxy, apo ekstremiste, të cilat krijojnë dobësi në përgjithësi në sistemi ku godasin. Kuptohet, krijojnë dhe avantajin e tyre. Sulmi në Moskë, kuptohet, krijojnë një dobësi. U shfaqen dobësi të sistemit. Tek inteligenca, apo tek... Tek inteligenca, por dhe dha dhe pasoja politike. Pa diskutim që ka dhënë dhe pasoja politike, pasi Putin fitoi zgjedhjen e 5 si president, duke garantuar sigurinë e Rusis. Gjë e cila një javë mbasi u zgjodh, më thënë, nuk u doli blof. Por, një veprime të tilla mund të ndodhin dhe në shtetit të tjera të cilat, kuptohet, do të tentojnë të treqin vëmendjen nga Ukraina, të humbasi uniteti, ky unitet që është i brisht i aleancës, sepse kuptohet të goditesh brenda një territori me forca të tilla, me humbje të tilla, krijon një shok në opinionin publik dhe kuptohet opinioni publik do të drejtojë dhe politikat e këtyre vendeve. Pra, nuk është çudi që në të ardhmen jo të njëjtat grupe terroriste, jo të njëjtat grupe ekstremiste, por grupe të tjera të drejtuara kuptohet nga ndoshta edhe nga Putin të godasin pikërisht faktorët apo shtetet të cilat janë pjesë e Bashkimit Evropian apo dhe e NATO-s. Kjo do të bënte, kjo do të ishte një balancim i kushteve të cilat palët janë të orientuara drejt Ukrainës. Kjo do të krijojë dobësi brenda sistemeve. Dhe është normale që të gjitha vendet duhet të jenë në gjendje alerte. E qartë, sa në alert duhet të jemi për të menduar fillimisht nëse mund të kemi një risk të një konflikti të tretë ndërkombëtar? Shiko, sot bota ose bota evropiane më tepër është e rrezikuar nga veprimet e tilla të karakterit terrorist se sa nga një luftë. Rusia nuk ka më kapacitete të sulmojë një vend tjetër të NATO-s apo vend tjetër kufitar. Pasi të gjitha burimet e saj ushtarake janë përqendruar, janë rritur dhe janë përqendruar në Ukrainë. Putin shkon deri atje, zoti Mesullari, sa të thotë që ka prodhime bërthamore, pra kërcënon. Nuk po flasim për shiko, duhet të ndajmë armë bërthamore. Duhet të ndajmë kërcënimin bërthamor, i cili nuk është kërcënim, është deterrenc, që është shkura im, dhe kërcënimin konvencional. Duhet të ndarë kërcënimin. Ti shpjegojmë edhe për publikun? Është çështja e armëve bërthamore është çështje e deterrencës ose e shkurajimit kundërshtarit, nuk përbën kërcënim direkt. Ka tjetër qëllim. Kurse armatimi konvencional përbën një kërcënim direkt sot për disa vende, siç mund të jetë, siç është kuptohet Ukraina është teren i cili po ndodh, mund të përbëj për vendet si Gjeorgjia apo dhe Moldavia apo në një farë mase dhe për vendet tjera. Por kush është problemi? Që të kryesh një operacion të sulmosh që vend duhet të kesh tre elementë. E para duhet të kesh qëllimin, që unë nuk e vend dyshim që Rusia e ka qëllimin, e ka qëllimin të godasë një vend tjetër, duhet të kesh kapacitetet të cilat sot Rusia nuk i ka për të angazhuar në luftë në një shtet tjetër, sepse të gjitha burimet i përdor sot në Ukrainë. I ka vajtur vetëm për shkak të luftës në Ukrainë, buxheti mbrojtjes i ka vajtur 7.1%. Është ma buxhetet më të larta në botë, duke dëmtuar rënd, po themi, mirëqenien e popullatës. Numri ushtarëve të cilët janë të angazhuar në Ukrainë, është i tillë i cili nuk lejon gjenerimin e një force tjetër për të sulmuar një vend tjetër, antar ose jo antar të NATO-s. Pra, nga pikpamja konvencionale, sot Rusia nuk ka kapacitet. Por, kur flasim për kërcënim të Rusisë në një vend tjetër, duhet të thonë në rast se Rusia fiton në Ukrainë, fiton një avantaj, një e përsi që mund të gjeneroj forcat të tjera për të sulmuar një vend tjetër. Ky është e mirë. Le të shpresojmë që të ketë paqe, se edhe në njerë për të arritur të paqa duhet luftë, por të jetë një luftë pa, të jetë një paqe pa luftë. Zoti Mesullari, ishte ekranisit ju kisha në Frontline. Faleminderit për shpresë.
Mirë, faleminderit dhe juve të nderuar televizionistë që ndruat me ne. Ky ishte Frontline për sot. Ju le takimin e radhës së ndër në orën 20:00 deri atëherë nga Unesila Karapan. Çonat në mi.